Drejt, mirë mëgjes, miq të dashur nga unë edhe nga Gent Pjetri, mirë mëgjes, o zotëri, mirë mëgjes. Mjes, mjes, mjes. Ja, si ty. Për ne, pëtëm jo, unë jam në... Më rëndë. Në rrethana spitalore, por do e kalujem në shpi, më mirë. Ah, me kismet, edhe nesër me kismet. Të keqen, do e kalujem në shpi, si të qofë, miq të dashur, në tregoni pak si regulohet shëndetësia, për këtë jemi kurios ditë nësotme, pa shmangë shmërish, do të vazhdojmë flasim për atë skandal. Skandal, se qëmë do të skandal? Ja, krima, apo. Së është se dinim, po. E dinim, po, është krim. Se e dinim që po... Po i vrisin dhe fëmijet më përpara, që mungonin ilaçet të pediatrie. Mungonin, apo... Po pra, mungonin. Nuk... Si kishin aty për moment. Për moment, pa haq duhet. Për ishin transferu të farmacia për balë. Si do qoftë, jemi kurios të dim qëndrimin tuaj mëngjesin e sotëm, se si regulohet shëndetësia, mi shtë dashën, a i tregoni në zërë në shtë. Unë kam metoda që i preferoj unë, do më thënë. Të tipit? Po, kujtë se që mbaj më në ca prinder, ca familjarë në për spitale që ka reaguar më... Ka dhënë drejtësi më shpet. E përqekta. Si do mos të ata që vuajnë nga probleme onkologike... Ke fëmija, ha? Ke fëmija ta e zhjë dhe kolaj? Si do qoftë, 069-27-22-27-2 mi që të dashur, nga të regoni pak për shëndetin tuaj, mendimin tuaj se si regulohet shëndetësia, si zgjidhet kjo neveria, se neveria është në finale. E përshtirë. Qka një kreativitet për të bëkshu gjëra të shpifura, hajtë dhe merevesh. Ndërko, një gjë që ndishtë për më ndodhë. A ka njëra dhe shpi, e bolë në dhe këtë për dhe. A ka njëra dhe shpi, fëmi, do keno për tjetë. Nuk e menojnë qikin? Jo. Jo. Nuk e mendojnë. Mirë, mirë. Një dhe shumë mirë bënë që nuk e mendojnë. Pse? Pra e që ko sa mundeshin, pra e që ko sa... Sa bonin. Ministri thot, jo po i kemi shkarkuar, jo po distancojnë. Po vëtë ministri? Jo. Jo. Për që e rekjo, s'ka vjetë akumë, s'ka bo lekë akumë? Nuk ka bo lekë thu? Në bësha ka. A pra ne po them pra? Sa ti s'ka nevoja s'për 6 muaj, ati... Aq? Me 6 ditë marro punë. Si do qoftë, miq të dashur, do shohim të ca zhvillime të vogla të fundit, ka gjëra interesante që po pritet të ndodhin, po ndodhin. Po ndodhin. Fillojnë debatet në Amerikë, Biden me Trump. Edhe? E përdor që i letën di? Ndron era, vëlla. Ju e përdor të? Rallë. Jo, pra nuk përdo. Jo, për duhet. Kse rallën duket se... Ne të zonë. Me që po shohim. Kush e mërë thëmë? Jo, ne në kanë lidhë kohë me durë si salamu. Por ne ashtu pangu. Qëmë telefonatën, që në thotë alo, mirë mëgjes. Alo, për shëndetje, mirë mëgjesit. Mirë mëgjes, zonjë. Dhe nëmësimet me nej televizori ju i non stopisht e 4 orë, nuk kanë të marrum. Aha. Korupcion i pa anëshëm gjitha nej. Po. Gjitha nej. I pa anë. Gjitha nej në që s'ka dume. I të nke doktori, po s'fat e dek, harroje që qef doktori, jo që të marit vizitoj. Mos gjeroja për doktori, thot. Që kam 50 që hendem në përgjyge, kam 4 shansa dhe i dje, që unë kam një gjyhtar që është gati në ditë pensionit. Oke, po mi në i lekë për pensionës dhe dhe. Një gjyhtar të korruptum, një gjyhtar i një anshëm, kam një avukat tjetëri. I pandeuri, një avukat që e një historinë asaj këpje vetën se joshën nga dekët. Unë të ashtim në këtë emision po i bëjtë si i vesh dyrësh avukatist dushtit. I nderuar zotri. I që alishenë një dhe Kosovës të bodhë ka hëngër. Nuk është për avukat. I nderuar gjyhtar. Një dhe ka i në tate me ne e saj që bëtë. Jo me përshështina, unë kam 3 herë që unë marë presion si nga gjyhtari, si nga avukat, ati tjetër, si nga avdullat dhe djavishti, dje kërkote në ngurë që të mjullë të shansë gjyhtore në favor të ati. I kada këtë mesaj, ma ka një gjurë shimanja në respektin që kam, se ne të shqiptar, ne për të votër, nuk në votër për të tërë. Kje respekt për ullë shqimanjënë, në në telefonë, zonë. Po, për të sërë në shumë të shqiptar, këmë të të shqiptar, këmë drejtësia. Apo e të tove këshu si Mari Krau. Për të kesh respekt për ullë shqimanjënë, digjo, ullë... E gjuar vetë. Ta shi... E kuptova, e lute politikisht, e lute politikisht. Po një bëjqin për doktorate?
E lutë politikisht, më pëlqen. Dakor. Është një zot na që doja marrë hakun aty në mjekëve. E kuptoj. Dakor, zonjë, e përshëndesim zonjën. Nuk e di kam fëmijë këto mjekë, nuk kam fëmijë, kam nëna, kam nëna. Nuk kanë, e përshëndesim zonjën. Ulusi Manja. Se jo për gjë, nuk po them që është ministri i keq apo i mirë, më kupton? E lejmë. Po kur e nisme dosjen 184 ditën e punës, çfarë prish punën? E din si ke bashkëpunu me mafiozët, me... Kus ta? Policët, si ke shfrytëzuar. Ja, vafe, më... Po janë përgjime, ore. Po më në përgjime dhe dim, në. E, ore, ti dim. Shmonë dhe kaqë. Ti kemi parasysh. Po jo, se, kur thu pasaj respekt për si majnë, se si... është si këngë në su propozim. Lëvit... A, vëtëm bëgë. Tërtita, janë... Vëtëm në vizë që bëgë shua. Po ti ke bëgë shumë su? Ja, supozim jo. Në zërë vëzim një. E qatë. Live në kishëm. Ndërko, kam jaftuar 30 minuta shi për të përmbytur kuksin. Kuksin! Ure, si përmbytet kuksin? Êshtë përmbyt i erë kuksin. Jo, ishin lotët e Safet Gjicit, ato. Mos. Po, nërse, këto, kjo përmbytet e kse radhe, do jenë facoletat e ti që kam bloku. Toiletin. 30 minuta shi e breshe në kukës, përmbytet qyteti. Ta shimë sa me menu nga kuksi, sigur është zonë kodrinor. E di një malor, më më po thuj se. Po, kodrinor, po themi. Po themi, pa. Okej, ka atë rrugën aty drejt, po. Reshet e dëndura kanë shkaktuar probleme në rrugët e qytetit, lagjet 1 dhe 2 dhe lagjet 3, ndërko, reshet e pare janë shoqëruar me breshër. Një kokër breshëri ka diametrë në deri në 5 cm kokëra në kukus, vla. A i dëqërykër? Po. Breshëri ka përfshirë zonat administrative shtiqën, bica e Surrojës, si shihet në pamjen që sjell syri. Reshjet kanë shkaktuar përmbytjen në disa rrugë, ka pasur edhe ndërprerje të energjisë elektrike. Ma çnetaj. Sigurisht më ka rrok bazë. Jo, po kjo fjalia është më vete se e thotë se thjesht vazhdojnë ndërprerjet e energjisë. Imagjino të kesh falur shtëpinë tënde për të bërë hidrocentralin më i madh në Shqipëri dhe ti s'ke dritë. Çfarë mrekulli. S'kemë. Në ino dhe ujë duaj, dhe të mbëdhin breshën. Që ato gjërat që mund ndodhin vetëm në Shqipëri? Ndodhin. Liza në botë në shudive e shkotë, Liza në Shqipëri. Mëse sulmoj Lisa në burë? Jo e Lisa, jo, Liza. E, këpëtë, se nga që i thonë asaj e Lisa në botë në shudire. Asaj thonë? Në thonë Liza në Shqipëri, të shë. Se këtu është shudia. Këtu është më gullio. Shohim shohim mesajë më mirë, mos të mejemi me lafe. Flavio, doktor, shëndetësia rregullohet kështu. Si. Në para, duhet shkrihet qeveria dhe më pas shëndetësia të shkrihet komplet nga fillimi deri te fundi. Bëhet nga e para shëndetësia, arsimi, drejtësia. Filloj me plakat më pas, me yshtje. Po, se më i pojojim gjithë mjekët. Nuk e di. Zotëri të ndëruar, kemi shpall falimentin si popull, pranojmë çdo lloj dhune, ikim nga sytë këmbët, një pjesë shesin votën, ca të tjerë bëhen patronazhist pa kodë nder, ka ikur koha e fjalëve. Këto fundërrina me një tërheqje zvarë, shëndetësia është kthyer në orgji respekt, zotëri. Në orgji, mirë, me që nuk bëjmë fajde e kështu të pak të në fillojmë. Hua, hua, come on. E ndrove pra pra kinti? Po, e marë manit e. Jo pra, jo, sa e të kam në Europë, jo. Rushjat e, e? Vetëm rushjat. Mirë, në regus. Ndërko, vazhdimi telefonat njërë, alo më mëgjesë. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni zonjë. Mund të më lidhni me jeni live, jeni live. E lidhur jeni. Po un kam gjithmonë dëgjoj bisedën tuaj dhe nuk po lidhje me ata. Je me ata je zonjë. Ato e bisedën tuaj e dëgjova. E di pra. Bravo i qoft. S'të vjen turp, s'të vjen. Po unë kam gjithmonë vaj. Ti pra. Po zonjë, kishit ndonjë opinion si rregullohet shëndetësia? Apo na qortoi dhe iku. Regjia i një teatri. Regjia, çfarë po ndodh me zonjën? Jo, e ndiej që një kuo si vjen turp, si vjen. Ku i vjen? Çfarë mohabetesh bëni ti aty në regji? Pse pak më pak një herë kanë aty? Vazhdojmë telefonat tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje të mirë. Më thoni. Me thon drejtën si si rregullohet shëndetësia? Këto ashtu me zoshme, sepse jam mësu, ka vite tash 30 vjet paktën që jam mësu me dorën gjep. Po. Po s'futën dorën në gjepa dhe nuk të qëtë kush me syrë. U dridhe dora. E, po që atë, ke s'ke e, banë e zbanë, ato nuk të shkërë. Me kredi. Të fillu të derat që ashtë roja e do dimileshin. Pas taj, ta tjerë du me shumit.
Po ama, duhet që të merët masa, që me varë një, e shala mësojnë të atyrë. Kushtë e more këto masa, po mirë? Po tash, na tash nuk e di se kush drejt që i ka me i madhë, se e dirama, bo me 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 parë duhet me qëndu varë e dirama. Me bo po duhet, e nështë i të atyrë të marrin veshtë. Po me thonë drejten, edhe kjo qeveri nuk ashtë, më duke që ashtë e bo me plët binjën e dirama që t'ikim për i për i Shqipërije. Po me ka të rrinë e kjo qenë birqenit, me ka të rrinë e kjo qenë birqenit. Apo do të majë prap këto flanza si ka rrëdhe për qartë. Të si flanza, këto janë ashtu në garguj. E kuptoj. Edhe nuk bëhet Shqipëria jo me këtë shtetë që kena ne. As nuk bëhet shnetësia, as nuk bëhet prokuroria, as nuk bëhet drejtësia, as nuk kena me gjithë një dertë hapun konë. Në këtë dynja, mërna për mërna Shqipërisë, kështë i merët me këta tjashmit. A nuk i vjen tërpë që bëhen gjithë të dzeza, edhe nuk del me foli fjallë që mi tonë, kërkuj falje shqiptarve se pas ka të në qërë të këna di. Kush kërkon falje këtu? Dakord, zërë. Unë e di, mërë doktor, se së kërkon kush falje. Ka, bra. Po, falja jonë është mu qute tonë, kush ka dinamit në shpi, kush ka një armë, kush ka një gjamë me dorë. Po, gjithë kemi, mërë të mëndin. Tu, gjithë me armën. Pa, gjithë kemi. Po se poshë, po se vramë, që na nuk kena punë, nuk kena gjanë të rëzi. Dakord, zërë, falimderit. E përshëndesim zonjë, ndërkore, që në mirë mëgjes? Mirë mëgjes. Sa halë mund të zgjidheshin për shumull fjalla vjen me 70 milion dolarë? Zgjidhën. Sa e zgjidhën? E mbani mëndë që ishë ambasadorja Yuri Kim promovon të një kontrat me 2 anije generator që rrinë kod në portin e Vlorës? Kodër. Pikërisht të 2 anije ju kushtën shqiptarve 70 milion dolarë. Në fakt që a bëna do? Pra, kjo ambasad që do bënd të reformën drejtësi që do lufton të korupcionin, pse nuk e fillojnë me 2 anijen? E qa dhe bëjmë? Të pysi, më një? Kë? Anijen. Që qa dhe bëjmë? Qa me ndonë ti moj anije? Nije, nije. Fillojnë. Jo, po e zinë dërë atë diku tjetër ti. Kjo anije, me dy flatra, vjen e ikën, me të katra. A? Ke nevoj me gjumë. Ka nevoj me një tjetër loj gjumë. Si do qoftë, shojmë. Interesante, që orë që bëtë me ato anije, mishallah, përvecë për ndryshken. Mi më gjithë dyshja simpatike e televizionëve shqiptare, për ne jemi balkanik, për te. Ne nuk kemi shtetë, një privat është mëjë forë së shtetë, i flasë për spitalet, ka lofë shimirë. Sigurisht që është. Pa do është e dhjo? E, do shteti pa është? Pa, pa boshu. Janë ata pa, janë këta tjerët. Mi më gjithë sa për temën, ne nuk dim këtë regullojmë të parë në arsimin, bujësin, fasonerin, drejtsin, apo shëndetsin. Kemi në pik të halët, zotin anë një maftarën, kur mora vesh që kishte pas dore dhe kjo. Folim para ca ditësh për kampet verore, për fëmijët, që janë të pa mundura, për familjet shqiptare, për të quar, se... Pas ka pas lek shteti për ato, do më thënë një zënë budget, një 4 milion. Kush e ka ato? Kjo, Ministri e Fëmive. Kemi Ministri Fëmije, shne. Qa thotë? Po, është një bora muzhaqi me nam. A, firu në do? Ishte një vjedhe fëminore. Ashtu. Jese i mori bora vetësën, ne, nuk kemi të shmëndur, ta themi këtë. Ja. I morën fëmijët. Fëmijët? Ata maskarejë, ata hajdutër të konsoliduar. Qa ratë, zemë. Imaginoj fëmijët bogëllë të ikë me vrapë me 4 milion dolarë. Me vrapë të e. Me të katra. E mba baba në kurizë. Nuk e dim asë ne këtë. Imaginoj të vjetë të kampët verore, është shumë e bukurë. Përshëndet i Flavio, a ka në dërë dhe erës këta mjekë dhe ministri a kukullë që lozën me jetë me njerëzve, zote i vratë, nuk ka në vla se vra 20.000 veta për pandemijës që boni së një tërë dritë. E që fare, që qëtësi e olimpike. E më fantastikë, janë të qëtë. Kjo është më interesantë, të fëtotë. Gjithë meditusë, më. Si Damian Gjiknumëri që kanë këshu guru nga India, Kastilja, vëdhëm për të rritë gjëndje në zënë. Vashdemi të rritë. Taoist. Ndo është ta. Alomi më gjësë, Tao është taoist. Tao po. Alomi më gjësë. Më më gjësë, Flavio, më më gjësë, doktori. Përshëndetje, zëtëri. Përshëndetje gjithë mjëra, doktor. Farëm një. Dhe zonë, duhet të regoj vetëm një episod shumë dvogël përsaj përket për shëndetësisë. Aty ku edhe më shumë popullit është goditur. Tani, të japë vetëm një shemull, para dy ditë që isha një vizit me erdi vajza nga jashtë dhe shkum dhe bom një vizit të thjesht, sepse asaj ju s'kuq syri. Okej.
Po, dhe në moment, duhet në talë shumë shkurt të ta them. Po. Bore vizitën doktori dhe vajza me atë kulturën e vetë që ishte kur erdhi nga jashtë, i thoshte falemderit, doktor, falemderit. Një qind herë, dhe okay. asnjëherë nuk i kthej përgjigje. E qartë. Doktorit më tha, babi, shpati doktori tha që u mërzit ka shumë. Doktori tha shpati, tha se nuk edhe në kacidhje leku, i thash që ty të rregulloj mirë. Pra, duhet them, shëndetësia, Flavio ka morë fund, korupcioni është galopant, që në qeliz, që në embrion. Kjo, si mos mund të ketë korupcion, kur mërëna 3 vjetë shëndrohen 3 ministra, nëzire nga një vjedhje që jetë një vjedhje tjetër. Pra ne, populli du të adëgjoj dhimjen, populli du të ashof dhimjen. E ku dhimja? Dhimja është shumë e madhe. Nuk mund të abuzosh me njerëzit që janë në prag të vdekjes. E qartë. Drejtë e ti, po. Kujtja thua. Dakor, zotri. Faleminderit shumë për telefonatën tuaj. Do të tregoj bërcalet. Kam i bërcalet bukur fare. Është me seks. Ah, bravo, jepi. Rama ka krijuar dëpak. Qash kjo? Dëpak. Dëpak? Dëpak. Qash? Është si spaku, po me dë para. Qa po kjo? Ka krijuar, mi se dashur, sa e shumë e urren korupcionin. E urren. E neve rritë ma e nuk... E kap korupcionin që ka fyti dhe pamet. Apo e kap korupcionin. Unë po them, njëri kapet ka fyti dhe vopë, dhe ka krijuar dupak. Ma thuj qa është, mërë. Si tupaku dhe spaku, por drejtoria përgjithshme e antikorupcionit. Qa thuti, mërë? Mbaroj korupcionin njërez. Ta ndrojmë temën tashi, ndrojmë temën, se nuk ka nevojë iku, mbaroj korupcionin korupcionit. Do kryej, drejtoj pak, se është shumë, nuk është lajmë shakaku. Po. Hetime administrative për rastet e dyshuara si praktika abuzive dhe korruptive. Ku është apo këtë? Dëpaku. Me kë? Vetë. Po kush janë këta pra? Dëpaku. Po kush janë, mërë njërëz e emra? Janë drejtorie përgjithshme antikorrupcion. Njërëz e emra. Me qëndër në Tiran. Drejtorie do ketë koordinator në 26 institucionë. Koordinator. Shiii... Ato patronë është gjithë? Gjeron, ha? Këtu dojtë qëndra. Unë tisha e kësha vënd qëndër në diku tjetër. Në Cyrik. Po, në Cyrik, po. Cyrik. Këshilli ministrave miratoj në 26 qëshorë ngritin e drejtorisë përgjithshme të antikorupcionet e cila për mision të vetin do siguroj parandalimi, edhe parandalimin. Shimër, shimër, dhe ku shkojnë, mërë. Unë se di, si do e jetoj në mënyrë parandaluese? Se i bia o të përgjoj, ose... Mirë, ato, po. Vese ka budget kjo? Se këtë... Po unë ngriti jo nga shtetë... Nëjse, ne kemi dhe... Vetë kërë ministrija më duke të ka një drejtorit tjilë për antikorupcionin. Sigur që ka pas jeton, po... Tatimet e bëjnë vetë, petimet, doganat mund të jetojnë vetë. Vete? Për korupcion, e... Si vetë? Po jo mi, kanë... Janë institucionet që kanë njërës që majhën... Emrën. Që majhën rogën për atë punë. Majhën rogën. Tashi, një ndër dëtyrat e saj, sigurisht këtë lajmë nuk e gjenit e syri piknet, se smuta e gjithat e shqiptarja. Shqiptarja. Një ndër dëtyrat e saj është dhe kryerja, se nuk e them do të se më mungon fryma. Shaf. Kryerja e hetimit administrativ në kuadër të denoncimeve dhe ankesave për praktika abuzive, korruptive, apo arbitrare për zbatimin e lishmërisë, si dhe identifikimin e punonjësve të institucionove ku dëpak, shtrinë aktivitetin, shtriju. Unë shtrinë, shtrija aktivitetin. O, shtrinë, nuk zemë. Edhe ne shtrinë e bëjmë aktivitetin, nuk ka nevojë të aquajmë drejtori dëpak. Ne i kurseni këtë shmëndurira. Vazhdojmë i telefonat tjetër, alo, mirë mëgjesi. Hapre, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi. Hapre, se mirë kisa e... Në gjoshtë e këtë ma vritin juj dhe s'po mjef që të gjithë. E, po s'dishim gjëzojnë. E, mirë. Më thonë. Më thonë. Dhe gjoshtë. Urdra. Ma kujtoj ajo zonja që foli para me, së punën e ministrit drejtësise. Ma kujtoj ajo dhe më të avë unë një histori të tjilë. Po, vedë më një zërë në televizorit që të gjëmë më kolaj. Pa, u televizoni, më pajtë. Po. Më thoni. Ha. Ska gjë më thonë, pa. Më ndigjon të ashtë, e? Më ndigjon, më ndigjon.
kemi me gjyqje, kemi që në 30, në 30, në 93, kur erdhi demokracia, ma fillu gjyqjet, për një shtëpi që kemi në Peshkopi. Dhe unë them që Peshkopia është na mirë menja të gjithëm, kam të gjithë shumë njerës në ankohen për kumë prona se gjyndite. Po, sigurisht. Po, që atë edhe, diri sot, vetëm lartë e poshtë, e Peshkopia e bje këtu në tëjë që në trafë Tirana atje, prapë e stilin këtu, është edhe faktisë janë që ne simi qenë këtu, edhe jemi në moshë të madhe, mund që në vitin njemi në... Në 2011, kam të invalide, jemi jashtë, për më është aratisë bëbaj, për të njëqin. Oke. Dhe neve jemi akoma të persekutuar, më e kuptonë të dhe shumë. Nuk jemi asë një njëri që tjetë me partin, asë andi, asë tejë, dhe këto së nga begenitin, demokratët, edhe ato po në qënë reaksionar, në kemi nge lëshu së jetima. Në qatë. E kufton vetë një. Po, po, sigurisht. Tashi, edhe këto, në Peshkopi, si të tash, një korupcion i madh, një lidhje, ndatë kushtish, ndatë shoqënie, ndatë zanati, puna, interesi, të është një pronë të 5.000 metra, edhe tashi, edhe është më në bulevard të Peshkopi, dhe ta shimë bërë gjithëri për olatjeve, ku neve e revokum avokatin, edhe njësa ka marrë, të janë shumë e smutë dhe ka marrë vjetë në janarë në maj, dhe tëri ta shimë, ka ndalë jashtë sistemit atje në Amerikë, për i lache për doktorat atje ka rivua, nuk ka shkoti kur të dushë, le që tu, ku po vizitorës. Dhe nga që zbokoj gjatë, nuk e mara që këtë doktorën, dhe kam dalë jashtë sistemit, nuk më marrin do të këmita si lache. Të merë. Do të të këthejem, kërse unë nuk më le ajo se, është toftu babaj shkret, Itali, rrugët e Peshkopis, që ka bëtë e këtit, edhe erdi fundi, mirë që jam orën, e të të mëmë edhe njiku, edhe ngellëm neve, që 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 nuk më internu, se ishte nëname në shtetë turke, edhe unë ishtë amaj madhe, atë rëvje që i gjysëm, dhaj 2, nana i se 5 vjetë, 7 zane, e kuptonë një histori që të bëjt firë, ma me menja që gjithë kene maja do qaj me gra me bura, një histori e dhimshme, e dhimshme, që të të them, të mere që da e që nana i se nari së njëve, në për që jepshin, ajo ishte robaqevë se kishtë mbaru, kur ishte vajtke mërgesha, dhe ishte një robaqevë se shumë e mirë. Dhe të punon të në një si pak, dhe të përkohë në të përkohë në të qaj. Dhe të disha të përshë. Dhe pjurë Simania ka marrë dy herë pjesë, ka qenë qështara dhe në Peshkopi, unë dresha një takim, dhe në doba se mund të ma regulon të më prëmëton të aje avukati, shketi se ta regulonim, për shohë që së përmë për gjë, edhe në mirë, dhe të e nërgjë këtu. So, ka marrë pjesë këtë qënë gjysanë për shtopin, dhe nuk ka kap pacifikimi që ka bërë Fida Osmani, ato gjyshtarja që e kapën në avion, që bënë të gjyshe nga avionin, Fida Osmani. Ja, këtë, dakor. Dakor, zonjë. Vjen keq për kalvarin tuaj, një kalvar që bashkëndahet nga mira shqiptar fatkeqësisht, e përshëndesim zonjën. Më pëlqen shumë lajmet e shqiptarëve. Janë çaka. Janë yll. Po na thonë gjë parë. Nik Spahiu thot. Çfarë përfiton Rama në këmbim të favoreve që po i bën Berishës me mandatin dhe vulën? Që është dhe jurist Niku. Po, ne. Çfarë përfiton? Nuk mendon që ka të drejtë për shkakun Berisha për mandatin dhe vulën. Por çfarë përfiton Rama për favorët që po i bën? Po pak përfiton, shumë gjëra i kanë dorë. Po po. Ndërkohë, pastaj janë mërzitur këto të bashës shumë. Mos more. I kanë rënë qafë atyre. Po po, janë bërë tym fare. Ja po kanë rënë qafë. Çfarë që mandatin Berishës se çfarë thotim? Po, janë drejt. Mirëmëngjes Flavio, këta ja arritën të përmbysin qytete si Berati, Kuksi dhe Librazhdi që janë në këtë pozicion. Shkodrën se kanë gjë fare.
Shkodrën ja prit. Në këtë fazë, këto kohë po e djegin. Po zgjidhin ca gjëra me djegje në Shkodrë. Ça djegin? Shtëpia, lagje, zona. Shumë mirë vëllai. Tregje. Më mirë kështu se ujë. Edhe bën kuadratin direkt për një kompleks mondan. Opa! Ka lezet, kush do bërë në aty? Po, ti do shkosh. Mirë mëgjes nga Toronto, Flavi dhe doktor. Toronto, të përshëndesim. Sa për temën si regulohet shëndetësia, pa i shpor, e të vinë kokaina. Që janë këto epitete? Bashkë me bandën kriminale të ri... Në? Jo, vetëm Shqipëria nuk regulohet, por Shqipëria ka marrë fund. Ja, më të shumë. Së është në gjere? Ka marrë fund. Fare. Mi më gjesë, po qëfar do regulohen këta maskarin, po këto njërës nuk kam para gjë akoma, se këshu e dojnë këtë dermileti. Ti e hyke vichat, nuk e halal kështu si stil. E kuptoj? Te vichat? Nuk këto, te o gjichat? Nuk frekuenton gjicin. Frekuenton gjicin. Mi bëjt fala e lisës se e kam për zemër. Të gjitha kemi. Nëse doni të tregoni vendin mjekëve, shumë e thjeshtë. Me që pas kanë rrogat e ulta, kontrolloni pasurin, shikoni sa shtëpi e dyqane kanë. Njof njëri nuk ka... Mashallah. Ja, 8-9, kështu gjëra modeste. Objekte. Gjeste, më tepër. Gjeste, mirë. Ndërkohë, mirëmëngjes Flavë doktor, si rregullohet shëndetësia, një pyetje e vështirë dhe e lehtë njëkohësisht, e vështirë me këtë qeveri me Ramën që shkatërroi shëndetësinë dhe të gjitha fushat e jetës, dhe lehtësia është tek qeveria tjetër që duhet vijë pas zgjedhjeve të 25-s. Nëse nuk ndryshon, ta harrojnë shqiptarët se do rregullohet shëndetësia, por do shkatërrohemi si komb. Okej. Okay? Ndërkohë, vazhdojmë me telefonat tjetër, alo mirëmëngjes. Alo mirëmëngjes. Jarin për ato epitetet spak. As pak, marë e rogën, kupton, dhe nuk duan as pak. Ta një kryon këto veç organeve, situatëve tatimore që duan rogën, duan dhe pak. Po, dhe pak. Duan pak, kupton, si portarit e spitalit, duan pak. Nështë do zhiri, duan pak, sudel roga. Dhe këta komisionet, duan dhe qik pak, duan dhe kutëmlien, duan dhe parakta, kupton. Të tëra i ka dhe me koncesione, e s'para, u më shazëmërën, vetëm shpirti u ka me tërta një, tu hajde shpirti në këtë njëzme. Më kupton, po që është diçka të tërë, jam dakord me tërë ata që shkojnë atje mesazhe dhe flisni e bëni, u shkatrua ky vend. Po pse u shkatrua? Është një kohë e shkurtër tani, para zgjedhore, populli shumë i braktisur. Këta të djathtë tan, jo vula, jo kse vula me atë vullavrasjen, akoma s'kan marrë veten. Po janë shumë parti, nuk e di se sa janë 140, nuk e di. Ku kanë humur këta? Se kanë braktisur elektoratin këtë popull të mjerë. Dikur shkruajnë mërgata e qyqeve. Tani kemi metur nësi qyqeve se fëmijit në ishdukën, nuk u lejojnë dhe të votojnë ati ku janë diaspor, se paguajnë ato buza në Italia e në Greqia, këta socialistat, ose kanë dalë dhe media tani, këta që fotokopiojnë direkt karta identitetit në Afina, kupton, edhe i hedhen këta votën si shduan të fshatrave, kupton? Këtu duhet revolucion, revolucion, duam apo nuk duam, jo si në 17-ës, me pusht fitohet liria, apo pushteti dhe mbrojt me pusht, po për neve, se ne u vëram për politikë në atene, kupton, që nga shpritëzuan e nga hodhën e jo Sali Berisha, se nuk i përqen të roga Sali Berisha dhe posti Milaki presidentit, kupton, ja edhe në fajnë Saliut. Gabimet e ti dhe ajkë në jo i firmat piramidale, por janë këta të majtës, ta shushunjat e majtës, partia Jugoslave, dhe Miladinit, Dushanit, Enverit, e me këtë Edvin Alias, Alios Edi. Alias. Alias, ha? Alias, Alios i thonë grekit. Po pse, qa shka ku ka kjo që ndroj e mërin këri, nuk e kuptoj. Dikur ka fol njëri pra të ikonat, pra të burgu në ndalesën aty në Gjermania, nuk e dija, në Francë. Pse nuk e tohet? Po unë bëj një apel këtyre, partive, opozitare e parlamentare, të dalën publikisht të bëjnë një dorëheqje dhe këto shoqëritë civile, të praktisë në vëllanë, sindikata, të po kanë vdekur me janë shuar, që anë do atore. Mesjet, ku të mesjet, mesjet, po i ndritë shpirët i fanolit dhe pa ikonicës. A ty jemi. Ali Aslanit. Po të tërve me rarë, po që do? Jo këti Ismail Kalaj, të shkuan vepra, si jenë veri këtë gjiru ka si ti tona, koma këtë, kuptore, me politikë nuk miret këtë. Dhe shë atë marat me delje, pa i torpa, turp. Torpa, turp, që do me nderet e ati ato librat e nverit o vladani. Për vete, nuk jemi krenar, fare me atë. Fare.
E kuptoj. Dakor, dakor, faleminderit. Faleminderit që më lejuat të fola ka shumë ditë në mirë. Mëngjesi çuna i lutem Zotin që mos të smuremi se shkon për dhjam qeni. Ashtu është. Ju lutemi, qëndro. La. Fol regjia. Regjia e dëgjova vetëm unë apo dhe publiku? Qa ishe kjo? Heshtja. All together now, o? Më gjithë si quna, si është vjedhë me ilacet, është vjedhë dhe me lekët e tërmetit, janë gjithë hajdutur, janë bërë boza. Ilir Beqe i shkreti s'kishte lekë. Nuk ishte. S'kishte, mor me paguit ato 1.200.000 lekë fotokopit, vjetra, kuptohet. Po ku ti gjenje e u shkretër, ka krizë. Në ashtu, e? Në ashtu është. Punonaj, ditë edhe natë. Me qarë me? Me farmakologi, me IT, ditë e natë. Jure. Po. Edhe IT? Beqe? Po. Pas basketbolit me IT u mor. U? Si profesion, si zdaran këtë më duke të bërë. E, për të që zdalë dhe thë Ilir Beqes ti. Mirë. Dakor, të ndërkohë, mi më gjithë se qëno shëndetësia, është njësë si drejtësia, mirë këtë popullë ditë mbarë. Për të qënë, mirë, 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 për ju. Mirë, mirë, më thari lafë, mirë, të drejtën, unë përgjithisht 10 minutat e para si lë mirë në për spitali, kërë kemi pas halë, po e pas që nuk po marë shërbim, edhe bëjë marë butë. Do të përplasën e për muri. E, nuk përtoj, unë me thënë drejtën. Nuk është se do përtojsh? Mirë më gjithë, Flavio, të shkuara nga gripi dhe mos flesë zbuluar. Ta një si flesh mbuluar me 73 gradë. Lidhë me shëndetësin që dori linja, si vënd kemi arritur... Në kosta një, po... Si vënd kemi arritur në atë pikë sa që nuk kemi një tilë në rajonin tonë. Kjo vjen nga që Ministrat e Shëndetësis, që nga 2013, Beqa Mrastiliu dhe kjo e fund, imagino të më thënë, rilindja që e ka shqitur vetën për kaq simpatike, trendje, seksje, të zgjuare, për seksje po irë, po, të shkolluare, nuk kanë arritur dot rezultate asa Nard Ndoka, Ministrë Shëndetësie. Nard Ndoka ishe gjigantë. Si i funksionon të sistemi Nard Ndokës? Nard Ndokës? Jo, se kuptova se u bë Ministrë Shëndetësie. Ore, u bë dhe i funksionoi sistemi. Që është këta që kam bledhë gjithë mëndjet, gjithë burat e ndershëm. The brain. Ndërko, në ludheqin e bablokut me PVP e rënuan totalisht, këta nuk kanë dashtë të regulojnë këtë sektor jetik. Shok terapia e regulojnë duke i rëzua nga pushteti këto hajna, së pare, pas të të filloj reforma nga themeli, përshëndetin nga abazë. Sa gjatë. Se më një terapi shoku një, me elektroshok abazë. Elektroshok është më mirë. I lidh njërë. Po, i lidh mirë. Me në karriga. I dhe dhe gomë në gojë. Po, atë. A është le goma le kura, se goma mos shkrin ka ma. Nuk e me nge mazokizmi këtu. Po e me të karriket elektrike. A ty po. A tham elektrike dhe në karriket. Po të t'i veshë me lukur njerë. Një të voglë që. E zbërthe prisën, e duhet t'i... Ja lidh pak edhe këtu këtë tëmfi? Po. Edhe t'i vogë vete. E si bëshë? Morëm kotën, morëm kotën. A di, kotë ke amur i dhullë. Talohim gjesë. Alo. Mirë më gjes. Për shnetje. Nderime. Ju flas nga Durrësi. Mirë se erdhe. Tani faktisht që puna shnetësisë nuk është sot nga kohë. Ilaçet të ndoshti dhe nushi kanë përmyt jo Shqipërinë, po përmysin Evropën. Okej. Okay. Vajmë det për çmonët. E qartë. Tani do të tregoj për një prostatol kompleks. 35.000 lekë. Online, edhe jo më ka dhënë efektet mira, po efektet jashtëzëvendës të këqija. Unë usë bëjësirje të gjithë atyne që kanë probleme, mos bleni online pa doktor, pa markisë që të doktor është kimi na, e pa konsultu me farmacistët. Tani, po flasim për tjetër, një, po pisha i kafe me i kirurgë. Edhe kjo fjallë për fjallë shumë. Si mërë gjarë sa sa gjesil një klientë. Pra, klienti ishte Ismuni. Ismuni bote 3.000 euro. Edhe 3.000 euro të i mërë të kirurgu me grupin e vetë. Kjo është fjallë për fjallë, para disa kosh, në Durrës. Edhe pra na i bëjësivje si ju, si fiksit, si stopit, si gjitha tyni që merën në këto... Piranja në qofim me, me thonë drejten. Du të merën... Edhe i e piranja në qofim me, me thonë drejten. Po, shumë mirë, piranja shumë mirë, jeshtë një mirë, edhe du të merën si do mësë me kamrat edhe me vizitat mrena dhe jeshtë të lokaleve. Janë lokalë shkojme? Ose se gjemi tjetërnë,
në Durrës, bëjnë vizitat, të gjitha vizitat bëjnë në një pavion, që është 23 metra i gjatë, me 1 metra i zetë i gjonë, edhe janë bi të pakve të pakve 100 pacientë. Gjoxha? Që atë jo kovin, po atë i merë gripin, atë i merë të gjitha të qia. Nuk e kuptes që që bëjnë, vaj me djetë për këtë tjertë. E qartë. E treta, no, mjekët e familjes. Ata punojnë të shkretët për shkën që bëjnë se si kush me bëjnë. A kupto, në qoka se unë nuk bëja të vizitë në që qëtë ajo, nuk shkri me bëjnë, ati i hekin rrugën, mu me hekin pensionin, me hekin e të tjërat, bëjnë i duftë e është agoshme. Përna ju lutëm shumë, meri që dhe mos me Durrësin, që Durrësja shqetë nga funi dhe në maj. E ka njofti. Ndërkohë vazhdojmë me mesazhe të tjera. Nadia Mir nga Shkodra, mjeku do bën vrasës me pagesë në krye të çdo institucioni shëndetësor dhe shtetëror. U vendosën patronazhistat. Tanë çfarë ndodhi? Ndodhi. Çe the? Po jon në drejtë? Jo, jo, mesazhia. Ndodhin tash. E kuptoj. Flavio, un kam një djalë me autizëm. Komuna ma merr djalin, ma çon në terapi nga ora 8 në mëngjes deri në 2. Falas. Po. Aktivitete bën pafund në shkollë. Kam mësues personal djalin, po të ishte në Shqipëri, s'do t'i kishte këtë gjëra. Sigurisht. Kur i japin kompjuter një herë në 3 vjet. Edhe janë ndrojnë kompjuterin, no? Si. Atë të përdormin. E kalojnë në një mamun. E u tableta vetëm ora punon këtu. Se kemi gjën Pietrin kështu të braktisur. Po. Por dua ta falenderoj publikisht. Do duket kështu. Çfarë është? Jo, një falenderim për zonjën Liri Berisha për atë punë që ka bërë me fëmijët me autizëm. Dakor. E ndeshëm. Dakor. Përshëndetje. Shëndetësia rregullohet me njerëz të ndeshëm të aftë e jo me ministra si Nard Ndokëm. Ore, e nuk... Çke me Nardi? Edhe njerë. Nuk e thash. Thash tjetër gjë. Thash tjetër gjë. Mirëmëngjes Flavio dhe Genti Peshku Qelbët. Nga komët. Po, e thot krye narkoshteti Edi Rama. Shkak është narkoshteti kriminali Beqa Marsiliu, Nushi është shumë të tjerë. Nushi është Vilma. Vilma. Që punë ka jo? Thjeshtë, ka marrë nga 2-3 koncesione të shëndetësisë. Po s'ka pas një herë shumë nevojë, se e ka pas gjithë më biznes. E, koncesione ti mori. Mirë, bravo. Ti shë zonja. Po. Tregu lirë kjo është, funksionon qdo gjithë si pas regullë. Po, da regullë. Qdo gjë e cënë fjollë? Fjollë. Pasoja të dijen, në i fundit e hajë, një fjallë e urë popullore, thotë, shef rushin e korruptohen turp dhe kamjek që janë të babzitur, më 11 korrik duhet të ngrihemi. E, mirë. Dakor, të ndëruar. Në respekta. Kam një mesaj për skifterit e Milanos, hajde një mësë rezikoni në Italia, hajde një grabis një këto fundërinat shëndetsis, ju garantoj se nuk dërëndsoj respekte. Kanë ardhë të skiftera, kanë bërë lekë serios me ministra, zëvëndës ministra, drejtora, shefa policisë. Më përqen ku vjedhin shefat e policisë, shumë zbë vitëse. Asë nuk jetojnë do të... Për jo, nuk... Që të thonë, vodhën 400 euro në shpi, për shumë? Jo, ora. Po, ora. 800 i kështë i kap njërit. Që ishe? Biznesmen, apo? Për që biznesmen? Nuk vjedhim në biznesmen, apo? Kur, për? Biznesmeni borgjë kanë shpi, zyrtarë, me rogën 600.000 lekë që kanë shumë lekë shpirë. Administrarë? Se kërë e ke rogën 700.000 lekë, pa? Të delë që të bësh një jetë. Qa jetë? Kursi me 2-3 milion euro, vila, apartamente... Dhe jesë më trashe. Sa ishe rogën? 800.000 lekë. E si darë kam 3 milion kursi me? Vazhdojme telefonat. Mirë? Alo, mirë më gjesë. Nuk diti të nasë qërisë. Nuk ditë nasë qërisë. Të nasë qërisë. Nuk ditë, se jam një. Urime për emisionin. Faleminderit, zotëri. Flavio, diçka, vetëm një mënyrë rregullohet shëndetësia me këta palaçe që janë. Vetëm me shku njerëzit vetëm u hyp hu. Me hu? Me hu. Pa. Vetëm huni i godit ata, asgjë tjetër. Ja kuptoj. Atëherë thon i terrorizuan bluzat e bardha, ata jo mi terrorizu, po vimi i vrat ton. E qartë. E më shkojmë derë vrasë tani. Pa meritojnë për zotin. Pak të revrat, ata për në vrasin për dit. Po, ata që vjedhin ilaçet e kancerit të fëmijëve me tumor, me thonë drejtë të shi. Aty po, me më ty. Se hajtë në njoni që do i 30.000 lek për të bo këto analizat e patentës.
Për tonë ti të rish aty, atë... Atë, ja jepi 10 që. Flavia, doktori është i paqë, doktori. Êshtë pacifist është, është pacifist. Po ja, sa ta qeras unë dhe shefti, a është pacifist të përëm. Ta qoj në një adresë unë ku e bëjnë këshu agresiv. E për të nësim zotrin, ndërko... Mi më gjithë djema, gjithë ata që ka një profesion ku do qofshin të rjepin të gjallë. Të spitalje, një kësë spital, mjeku i kirurg i syve, pas ju me lek pas operacionit pacientve i dërgonë dhe të klinika e ti, për të bërë analizat të tjera. Po, pasaj jep dhe një adres që është farmacie. Veç ti halit madhë mënyra komunikimit me pacientet është harbut e fare, është vlaj një deputeti socialist që ka interesant shumë. Na e qoë emri, na e qoë tashi, na e qoë emri. Jo, qoë dhe një formë mua beden. Tani më për interesante. Ja, bra. Se pushtetit bëndi qik harbut. I qik, bëndi shumë. Interesant. Se duhet të bësh dhe harbut? Ti leket po i merë statusin e ke, prestigjin e ke. Po merë kotë, robi, mërë. Po mi më merë kotë. Dezinqiri, mërë. E kuptoj. Opa. Po presim më detaje. U bëj interesante historia. Përshëndetje në kohën e Berishës, këtu ishim të grinin doktorët nga lekëtorë. Për shumë mirë, më kush po thotë kundër të... Tani, smundje shqiptare, do kotë është duket si fenomen. Dhe ky, një sekundë, se është e bugur, ky personi që ka quar këtë, shkruan çdo ditë që ka qërë këshu keshë në kotë saliut dhe do kotë është duket. Tre mandate dalin? Jo. Tre mdjetë? Jo, jo. Një ku aty. Sa të ketë ymër? Kush? Aji. E mirë. Aji që i fiton mandatet. Po mirë, mirë. Situata është rëndë për nësi komë që para Krishtit, por të flasim për situatën e këtyre 560 viteve të fundit. Në një mesajt vetëm, jemi këtyre një komë që i përqenë në shtrimi, për shtrimi, sepse kemi mohuar zotin tonë, gjuhën, kulturën, traditat, që botan e i ka zilir. Ndaj, një komë që mohon vetë vetën është i dërnuar për të poshtruar, nuk është si janë të akordë. Jo, mire gaj, logikë në ka të regullë. Mjekësia regulohet kur shkojnë një 30-20 djemë të armatosur për gjithdo të smurë dhe ti të regonë doktorit fotografit e fëmijëve tyre pas e ty në të vizitojnë gjithdo të smurë. E, po nuk dalin mo doktorot, ba. Dalin, ata dalin. Inzjerin. Në gjithë flamë si regulohet duhet ndajet kush punon në shtetë, ta ketë ndaluar të punon në privat, unë për flasë qëfar më ka ndonë mua, kam pas probleme me veshin, vajta te, që është që i thonë francezi këta? Shtetërorë është kjoj francezi, apo privat? Privat. Privat, a jo më duke të se? Te. Se di si është kjo puna. Doktoreshe që ishte më e mira më tha, hajte te klinika. Sigurisht, te klinika. Ashtu zhjetë në njërat. Vajta te klinika, u bëra klient, shkova në një klinik private për zemrën, për kontrol, si i bëra të gjitha, kur vajta për të marë përgjigjen, më shtrojt e shteti. Ishte shef vetë dhe te neurologi. Ajde te klinika, duhet nda e të shetje. Ajde këte i kanë dhe. Pas ka bo një ekspedit kja. Pra, leket paguajnë privat. Po. Shtrimin të bëjmë në shtetë, se klinika atje një krevat ka. Vaq! Sa ka numrin e niptit? Mirë. Vetëm niptin ka i klinikë. Sa për temën, në Shqipëri unë jam indignuar për skandalin më të madhë që ka ndodhur në spitalet, por këta mjek bandit janë të lidhur me qeverinë që po i vdesin për ditë popullisht. Fillon që ke fakulteti? Në matën. Fakultet nuk është. Është që ki marë peng fakulteti miksis? Ka vetëm cako. Po se... është rastësia ashtu? Ashtu është rastësia. është rastësia ashtu. Se ata që japin mësim janë dhe shefa pavionesh. Po zyti. Ata janë dhe në ministri këshiltar. Po japin mëndore, janë njërës. Kanë mënd, shumë. Po pa disutim. Si do mësejnë ata brezin? Ore, pësi kemi mbi peshë, doktorët, në? Po ushqimi keq. Mjekët, në? Mjek. Ka shumë. Se të kujtojt dikur, mjeku dalojë se si ish këlqeta dhe lëkura, se si... Se që kishë një ftyrë, që... Tani janë të... Ka duar të pastra, që... Tani kolesteroli ka... Kolesteroli e të mërshme, në ajer. Në ajer. E merë nga hunda kolesteroli. Po, alo, mirë mëgjes. Nadja mirë. Nadja mirë. Përsti këti shteti ka një tenja. Aha. Punë e maje. Po. Ashtu e bre, mirë, kada ka darë, për që. Jo vetëm të onkologiko, por edhe në gjithë kumë tjetër, janë të nuk e ditë si me vëmi. Shkoj, për më të nësotë për me bërë kolonoskopinë, Hospitali Amerikan paguj 260.000 lek, putët men, ma shpejt doli ku ka hini, ju bë kolonoskopia pa anestezi lokale, nëjse, përgjigje, më të një 4-5 ditë përgjigje,
tumori ka dalë benin dhe menoni dhe me thanë qa gzimit ka e ufnoni e shka miljarët po e ta. Kalon një gjithë së hatët e vjen telefoni, thot në falë një thot, për nuk e kena ba premjen, ta më në bërë më kërëdhje me ba premjen. A kuptoni qa? Qa pra në të në familje taj, pra ne punojnë pa përgjithësi, jam pa më alëshem, jam vjenim të onkologiku. Unë nuk tham që janë të tanë një qështë, të një të kështu janë. Ka dhe të mirë, për pak. Po të mirë, unë di që që kam këtu në shpitën, atë të bimë, atë të travë. Kalosh i mirë. Të përshëndetje zonjë. Unë e bëjthjeri popullit shqiptar të gjithë pensionistëve të i bashkuar protestës që do zhvillohet nga PD-ja dhe aleatët e saj. Me respekt nga Suedia, përshëndetje një shumë të mirë. Do e të thosha, Shqipëria s'ka burra, po s'ka dhe gratë. Dite një grua të merë të njarë, në i maskaravë, të copton të, që e groposën këtë vëndë, këshu shpëton këtë popull. D'akord, agresive, por... Shumë. Mi më gjësi si regulohet të shëndetësia, për regulohet shumë shpet dhe pa shumë shprenzime. Këte e ka dhe më provën doktori. Po e kemi ndorë, për shumë më ka marrë nga Franca, më gati të rrimë protest dhe i se të alargëm atë kriminelin. Por mi i kusht pak thimë brapa, pa u larguar a i. D'akord, mi më gjësi... Jam një sëmur me diabet për shumë vitesh. 5 vitet e fundit më ndruan kurën 3 herë. Se ti me vesh nga diabetin, si ndruat kura diabetin? Si ndruat. Glukobaj, insulin, këto janë. Po herën e tretë? Herën e tretë, futja kotë. E, kuptoj. Kur pyesja mjekën firmë, thoshte ka dalë nga qekullimi kjo medikamenti, diabeti më rritje dhe pse mbaja dietë. Kur shkova në Italia, bërë kontrol, mjekët mi odhën i lachet poshtë, kanë ambalaj të huaj, për janë prodhime shqiptare. Me 2 doze insulin italiane, diabeti nga 400 esl, më shkoj 150, edhe insulin shqiptare është uj. Këta mjek vrasës e përdoj si lachesh duhen varur. Fakta shu janë. Po i boni për farma jona, më mija thot Pakistanet janë qiner më mirë. Se di, nuk e di këtë gjë. Përshëndetje syri, ju, po kemi, to ke barnat njerë janë nesë. Ne, mamu. Ju falenderoj të dyve, do jeni më gjatë sa mua, me qënë se keni mësit të lidin me institucionën dhe komptare që i thurin lavë dhe udhejsit ton, të ndritur bëni një propozim të caktoj një dit për Shqiprinë Europiane, ku në gjithë portet e Shqipëris të jenë të lira dhe anje dhe gjithë të në ashtë të jenë dhe dispozicion Shqiptarve që të shirën të largohen. E lirë është, e kanë marë masat. Përshëndetje Rilija e hoqë këtë ligjë dhe lejojë të unin një lache të pak kontroluara generike, se njëra jo përshë dhe të formula ka ndryshu edhe formulin e i lachet me ligjë. Po pëse, po? Ishte më mirë kur i kishim këshu, që duhet ishim bëhe, këshu gjëra. Dëse ta mbledhin, da? E, të... Prandaj, se ta mbledhin, da? Por pakistanezi të sjellë recetën e shërimit... Qa fletë? Mbledh, nuk mbledh vetën, në të botëm. Qa të mbledhër, po? Ma shtu i për telefonat tjetër, alo, mi mëgjes. Alo, mi mëgjes. Mi mëgjes, alo. Përshëndetje, zëtëri. Në lidhën e temën. Si rëgosë në cia. A, në bani menë si rëgulloj këtë gjeveria drejtsin. Doli ministri në përgjime, rëgullo drejtsia. Dhe të shkile, të venë atë kryej fermirin që ka da në përgjime, sa jo i di më mirë punës e si ku kanë qaluar, dhe rëgullo në dajo shëndetsin. E guptoj. Edhe një diqka tjetër. Kjo e që rrjeri në pushtet me sloganin më të masë është shëndetsia falas. Po. Këtë e gjenga të paguash që të vëdesis falas, më duket. Po, si falas edhe i Herman, edhe i është mashtrimi bukur aji. Kushe falas? Që atërë, se të shimë së naboni për budolejnë. Falas është falas. Në momentin që unë paguj taksa, sigurimin e detyrueshëm shëndetësor, nuk është falas. Po jo vetë maqë, po të paguish edhe disa ilaqe edhe të vëdesis. Po mi të ashtë, kur janë njësa se rrugë edhe... Dakor, të përshëndesim zotrinë, mi më gjithë flavë doktor të kam shkrojtur disa herë. Shikoni njëra të ligjin 2005-2010, që janë me kemp, unë dalë në 23-në djetorë, ca i morën, ca nuk i morën, vetëm nga kanal e emri Gënjenë. Të lutëm ledzojë së mësën, kam shkrojtur disa herë. Po mirë, po ja po të ledzojë. E kuptova, Sokrat, e kuptova. Ajo klinika ndodhet në Durës, prit. Mi më gjithë, po qartë të regullojnë këta maskarenjë, këta nuk kam pa gjakë koma, ose kjo do mileti, më falë flave, për si ka mundësi që nuk i futën asë në burë, kjo do thotë se felaj bashkën familjarët që janë përkurorë këta në gjishtë.
Ajo klinika ndodhet në Durrës është e Lutit Kaburrelli. Punon në shtet dhe klinikën dhe farmacinë i kanë drejt spitalit dhe ky është personi me deputet. E përshëndesim Lutin Kaburrelli që punon dhe në shtet, ka dhe klinikë, ka dhe farmaci. Bravo. Zotësim, zotësim. Do i farë talenti, me thënë drejtë. Sigurisht do. Ndërkohë duhet të themi që për këtë historinë e skandalit ose neveris, bajgëris të onkologjiku, po heton me një dorë të hekurt. Kush? Burri Ermonela Felet, që është prokuror të Prokurorisë së Tiranës, jo Spaku, edhe pse është grupi strukturuar kriminal, e ja quan Tiranës që mos t'i quanin grupi strukturuar kriminal. T'i quanin... Rastësisht. Pra, bashkëpunonin dyshe-dyshe, bukës të dyshe. Mos është pak emrat përmëndur këta në drejtësia? Ky Valika, jo. E, emri përmëndur është. Po, qa problemi ka? Jo, në kotë. Ku e diti që është duke për maksimum në vetaj? Po, po, a i do a bëjt vetëm. Publicitet.